Një dit më parë, presidenti Republikës Ilir Mejta ka bërë një postim në rjetet sociale në lidhja me situatën aktuale në durës, që, si pas kreut të shtetit, është të mbërthyër nga korupcioni. Presidentin në vizonë se duhet drejtësi për shpërdorimin e miliona eurove në qytetin bregdetarë. Durësi i martirizuar dhe plot halën nga tërmeti është sot i mbërthyër në ndarën në abuzimeve bashkjake. Transparenca, jetimi theluar dhe ndëshkimi nga drejtësia i përgjejsve për shpërdorimin e milionave euro të taksave të qytetarve të durësit është zgjidhja e vetme. Koha për drejtësi, shkruan zotimeta në postimin e ti.